Rreth orës 3 të mëngjesit të së mërkurës, ngjyrat kuqezi të flamurit shqiptar si asnjëherë tjetër kanë veshur të gjithë aeroportin Nën Tereza, ku brenda pak minutave mijëra tifoz, adhurues të futbollit, por jo vetëm, kishin bërritur për të pritur si heronj ndjem të ekipit shqiptar të futbollit. Qindra mjete që erdhën edhe nga qytete të ndryshme të vendit kishin pushtuar të dy rrugët që të çojnë drejt rinasit. Pak minuta pasi avioni me ekipin shqiptar dhe drejtuesit e federatës ka prekur tokën shqiptare, rreth e qark aeroportit vijonin të dëgjoheshin këngë dhe thirrje për kuqezimt. Deklarata e kapitenit Lorik Cana në sallën e konferencave i entuziazmoi edhe më shumë të pranishmit në sallë, por edhe ata që i shihnin përmes transmetimeve të drejtë për drejta. Cana shpjegoi gjithçka ndodhi në fush, duke akuzuar madje edhe forcat e sigurisë serbe se kanë ushtruar dhundaj tyre. Kemi gjetur vetëm të, mund të them, disa të rrethuar, jo vetëm nga tifozët që janë futur në fush, por edhe nga disa masa të sigurimit vetë të stadiumit. Me kur e mi këtë në shumët i lezi, kemi parë paka shumë gjendjen e disa lojtarëve tonë që ishin të goditur, të dëmtuar, fatmirësisht jo në ekstreme, por gjithsesi me shënja. Dhe u mbledhëm bashkë me presidentin, me delegatë të UEFA-s, me delegatin e sigurimit, Federatën Serbe dhe të dy kapitenat. Ka qenë një dhunë absolutisht brutale dhe shpresoj që ti marrin masat. Qenë punat që ne kemi qenë të dhunuar edhe nga disa stafit, antar të stafit të sigurimit. Vendosëm që në ato situata, në ato kushte, në gjendje fizike dhe disa lojtarë që ishin dëmtuar dhe në fytyrë dhe në gjendje morale, në psiqike dhe gjithashtu të sigurimit që nuk ishte adekuate për një përfaqësim të dy vendeve, në atë moment ne vendosëm që loja jonë nuk mund të vazhdonë. Marrëdhëniet mes të dy skuadrave, mes dy federatave, kanë qenë shumë të mira. Shpresojmë që ajo që na ka ndodhur neve sonte nuk do ndodhë më asnjëherë për asnjëri. Sipas kapitenit të kuqezive, incidenti ndodhur në fushën e stadiumit Partizani në Beograd, por jo vetëm, duhet të mbetet aty pa ndikuar në marrëdhëniet mes dy vendeve. E absolutisht raportet mes dy vendeve duhet të vazhdojnë dhe të përmirësohen, sepse i kemi fshinjë dhe do i kemi fshinjë për gjithmonë. Do vazhdojmë të shohim vetëm gjëra teknike. Besoj që kombëtarja jonë gjithmonë e ka dhënë mesazhin e bashkimit dhe mesazhin e që ne jemi një dhe do përfaqësohemi si një dhe ashtu ja i takon vendit tonë të përfaqësohet. Mirënjohje dhe vlerësim për qëndrimin qytetar të ekipit shqiptar kanë shprehur dhe presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, zëvendës kryeministri Niko Peleshi e ministri Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola.